Sen plyshte e Herkulit me Alfen. Alfa është gjoku I kontramaskave të bocit ma herë. Është qika e djallit Mursër, Shakut, kampionit. Dhe Herkuli është djalli Kaloshit, Lezencë. Ta në plysh 35 diqa, janë vaksinum, janë mrekullia Zotit. Dhe janë një ndër kryqëzimet pa perfekte, si mundem me pas në nxerr e raca e qendrësharit. Tu kam 8 klysht të Alfës, kurse këta janë klysht e Kjarës. Po me Herkulin, por Kjara është sika e Tarzan Çukit. Janë 30 diqa, janë 5 ditë më dhezë. Nësa këta janë po plyshte e Herkulit, hajde Fortuna edhe Bigorja. Janë të dyja femra, janë nëpër, janë nalë për marë. Janë 55 diqe. Dhe janë si ekzemplar për kultivimin dhe shtimin e racë të luanit Dardanis. Kja Fortuna, hajde Bigorja, ele Bigorja.